Ekskluzive, këtë të premte në emisionin Udhëve, do dëgjoni intervistën me ish kryetarin Asambles e Gjyqtarve të Uleksit, Malcolm Simmons. Çka pret ai nga deputetët e rinj pas zgjedhjeve të 14 shkurtit? Çfarë fakte shka ai që do t'ja prezantoj publikut kosovar? I think I can safely say that what I will be telling the committee will send shockwaves through the international community. A e konfirmon edhe Simmons që Eulex, dëshmitë të mbijetuarve të luftës, i kishte dërguar në Serbi. Për këto dhe shumë të tjera, ndiqni emisionin Udhëve në RTK të premte nga ora 20:10 minuta.